vitin 1924, në fshatin Dobove Madhe të komunës e Pejes, ka lindur Ali Shaban Spahijaj, i lindur e i rritur nga babaj Shabani dhe nëna Hyr. Shkollën filore krev në fshatin Novosel, duke u daluar si në nxënës i shkëlqyshëm. Kur fillon lufta dytë botërore në vitin 1921, në fshatin Vitomeric, i vritet vllau Regja në luft me çetniket serbo-malazez. Aliu, atko ishte i ri, sa po kishte mbushur 17 vite. Në momentin më të dhimbshëm në jetën e tij, gjatë varrimit të vllaut Aliut, betohet se në qoftë se do të jetë gjallë, kur s'do t'i humb gjaku i vllaut tim. Djali i parë i Zdaj Shaban Regja në vitin 1941, në luftë me çetnik në fshatin Vitomeric këtu, ka vdek bashkë me një bashkëfshatar ti Sali Shala edhe plitet që kanë metë pa municion. Janë rrethu dhe janë vra. Kur ka vdek, kur është vra Daja Regj, vllau i ti Alia i ka pas 17 vjetë. Edhe nana më tërgën të mu në atë momentin ma dhemshëm kure kemi qitë pej shpije, i shkojshin ka dy parë lëtë. Hala pa i ra brisk ftyrës, e u përpishim me qecu pak, me i thëjshim mosh marët i me kaj tash i rrit, je bo burë. Zoti ka shkru kështu, tha dëneske dhe thëjkin kofsha gjallune, nuk kam i hub gjaku. Edhe qashtu ndodhi. Në periudhën e okupimit italian, që në popull është quajtur koha e Shqipërisë, Aliu e shfrytëzon rastin dhe në vitin 1923, në fshatin Vitomeric, ditë e shtunë, ditë tregu në pejin në mëngjes, Aliu, si 19 vjeçar, vret çetnikun serbo-malazez në momentin kur ai ishte duke punuar në oborrin e shtëpisë së tij. Pas kësaj vrasje, shkon në pej që ndronë tërë ditën, kurse në mbremje, po të njëjtën ditë, që lanë për vdekje edhe serbo-malazezin tjetër, pikrisht ata që e kishin vrav vllau. Së këtyre vravseve, Aliu në ditën në vazhdim, përsëri me një shok tjetër, vrasin edhe një çetnik, duke quar në tre numrin e të vrarve, dhe me ketë, i lecot edhe shpirti për vllaun e vrar, prikisht nga ta. Dy vjet ma vonë, kur i ka mush 19 vjet, u shqujt atëre periudha e sundimit Italis, populli i ka thonë në kur Shqipnis, e ka ndimu disa shokë edhe e ka gjetë vrasisin e vllaut edhe e ka nxerë hakun. Qfar viti ka ndodhë? Kjo ka ndodhë 1943, do më thonë dy vjet ma vonë. Pastaj, njerëzit i ka thonë, valla, ky jo, po ai tjetri, edhe do më thonë, tre fishe kanë dzirë gjaku në vllaut. Daja Ali ka qenë i lindur me 1924-ën, pastaj 43-ën e ka kry këtë aksion që kanë dzirë haku në vllaut, 47-ën ka shku në shërbim ushtarak në Tolmin, Slovenisë, atëre ishë Jugoslavi, edhe atje, është aktivizu e prorë ushtarak, me grada ushtarak e ka qenë, por jo fort me vullnet ti. Edhe në vitin 1954, o ik e kalshu detyren e ushtarakut, ka arnë Dobovë këtu në mshatin e ti në familje, edhe dy vjetë një legalitet, herën e për shok, herën e 56-ën, përpiqet me gjithë, lidhje për me arratis për Shqipni, koha 56-ës njihet një histori i fort mirë, bile po du me emitu pak do vargjet kongës dërvish shac, patriotit njoftu në kantarin, sot nuk po e knojnë, kur thot, kur kesenja 56, na u kanë qu Udban hajk, ton për arme i kanë kap, e po i rehin me dajak, si e pat e si se pat. Kur u vind të letërthirja, ka ishin robd, piskat shin thmija, mos na vjen babat e shpija. Edhe në këtë periudh,
nuk mundet ai e diktojnë që është në shtëpi, e rrethojnë shtëpinë edhe e qojnë stacionin famkes në zdrim të policisë, edhe aty vazhdojnë torturat, maltretimet ndaj tij. Në vitin 1956, në aksionin famkes të mbledhjes së armëve, e njohur ndryshe si koha e Rankovicit, Ali Spahiu tenton të rratiset për në Shqipëri, por dikush e spionon atë dhe shtëpia e tij natën rrethohet me forcat mëdha policore që e kërkonin Aliun dhe arrestojnë, ku e dërgojnë në stacionin policor në fshatin Ozdrim të Pejes, ditë dimre e acartë, ku brenda këtij stacioni ushtrohet dhunë e madhe fizike dhe psiqike. Tregon të doja se ja kanë lënë një revole papi shek, por ky strateg i armëve edhe komandanti këtij stacionit në atë kohë ka qenë Vlada Dashiq. Flite që është nga një fshat afër Gorakocit. Ka cafytit me ta edhe gati me kup ai i thret ndim kolegët e tij dhe vazhdojnë masakrat. Disa muaj e kanë mbajt këtu në stacion policisë. Në Ozdrim. Pastaj i kanë maltertu fshatit Dubovës këtu për më bo dëshmi të rajshëm rrëdh vraseve. Tregon të doja për një Selim Prekun, tha e shtrishin për tokë e tërhiqshin zvarën e për borë, se viti 1956 mahet men në histori ma te për si një meter borë, quaj atëre borë e kuqe. Edhe tha nuk mëshin asnjë fjalë me nxerë për i ti. Pas disa muajve e dërgojnë në burgun e Qarkut në Pejë në vitin 1957. Nga gjykata e tërheshme jugoslave, Ali Spahiu dënohet me dënimin me trend, që ishte dënimi me vdekje. Herën e parë e kom taku me 1957. Kur Ali Spahiu e ka pas 35 kg pronga në kom veta. Me dorë në majtë kur dhelke jashtë, ose men me dorë në majtë i majke zingjirt, me djathën po majke diqka tjera, hajke ose diqka. Ishte si Burgosa? Unë e i Burgosën. Në dhomë ishin 12 vetë, që 12-tit mu steshte dveshën dveshë, gjokë sa cekashë, dhe të dënumë, ose pritin mu dënu për fushkartim. Me cilin burg kanë qenë? Apo në Gjukot? Burg që pjesë. Në burgën e pjesë? Në Karagashë. Dhe mu, në atë mosh, nuk më qoj që një më takoj keme e tjena ty, në dhomë. Po pora se më në pytje, me më pregu. Prej aty në zingjerëve, prej aty në dënimeve, se kur të morin në pytje, mu frigu e pej frige me folë që do zho shka aty në vinë të shtë agja. Qa vjeqar ishë ti në atë kohë? 22 vjeqar. Dhe si kujtësime kom, sa isha aty, Alia e qënë në gjyqë. Po kërë që ishë në gjyqë, ja ishin prangat. Me dalët, ja këpucin të akumjat që ishin të lidhën aty, holkat, edhe po atë zëngjirë. Kër e këse ishin të gjykatë, ja në ishin prapë prangat në vorë, e bishin me pranga prapë me anë. Dikon 1957 është gjyku. Unë atëre i këm pas 12 vjetë, gjyqi ka qenë afer parkut madhë në qytet Pejsë, atje ku është objekti i zjarë fikzve, unë me nanën shkojshin pe fshatit Radafës, prej Dubove vike nana e ti hyra. Vlau i ti e tjerë nuk gudzojshin nga friga më ardhë, nana më thëjke rektu më slivrit, se po hub dikon, nuk më lejoshin mu më hinë gjëgjë. Momenti trishtus për munat mosh ish, kure kanë qitë prej gjukate,
Në kom ti, kom ti kishte të lidhura me zingjirë. Zingjirë sa më mujt me qit hapin. Edhe durët e brangosuna për mas, një policë shkonte për para, dy tjerë shkoshin mas. Ato arme të asaj kohën, kush është i mush, themi i man men qushin mashinka, nona që kish vla edhe hyra që kish djallë shkoshin të kajt. E une prapa tyne, se moment ishtë këgjë i frikshëm për mu në atë mush, edhe mesit qytetit pejsh, e që ishin në burg, burgu ka qenë këtu ku është sëd. Edhe ato të kajt, ulltar të rastit veçin, qka kini, kjo thëj ke kom djallë, kjo thëj ke kom vla, pastaj e këthej ke kokën, thëj ke shkonin shpi. Shkonin shpi, bire me zonë matë lartë, dhere sa e kanë shti në burg. Pastaj është dënu për pushkatim. Veçin qytet, sa kanë dënu, këto thëshin, në kërë shprejhe original, thëshin e kanë dënu me gri. Dhe e dënu për pushkatim. Erë polici e në tregoj pa ardhalia, lomre. Mjus dhe thashe e dënu në listë fajinë, shko e qapë, ishë gëzu. E dënu për pushkatim. Të gjithë ja fillun të derë lotë. Sa dikra ma isniqit, me me hajdori i isniqit, edhe shumë e shumë tjerë që ka vjeku marrë lëhemnës, fillun të qanin, sa ju dhim të lija. Ju ishët zboshkën një që dikë në këta? Po në dhomë, në dhomë po. Dëmë dhe dretë. Kur erë dhe lija, hini mren me qerë, thusë të ka shkondasëm. Edhe pësë ishte dënu me pushkatit? Po. Ja u pau këty në të derë lotë. A dhe i ka thonë Sadik Ramë si sniqit. Sadik, sa që ka kishë, po vajton si gruat. Sa, e, po, ali, që ka kishë, a pa i në ava mjës dhe sa polici, sa, komandiri, sa, dënu për pushkatim. Po kush me dënu, sa, për pushkatim. Kus një arre? Ta pa i gjyëgjë, ali. A gjyëgjë e zotit, sa. E ka marrë një kutila kumë, një kilogrami. Kur se arroj? Alia me ata zingjirë këtu, e ka qelë kutinë në ka qarohës tonë. Me ka i lakumë pëse u dënu për pushkatim. Kërën po 12 ditë mund ka nekë për e atyutë. Pas burgose se Aliu të vlau në ziri, për e të një varfrit madhe, ku familia, spahiu pas frikës dhe dhunës, për e të një edhe varfrin e madhe, që i kishte kapluar. Kur kara Daja Lindburg 1956, vlau i ti Daja Nezir ka metën për kujdesje dy familjeve, edhe vlau ti edhe dë vetën, me një varfërit s'kajshme, edhe me një frikë shumë të madhe, sepse qetnik të vitëmerit kanë tentu me vraq peshere. Dy herë kanë bërë tentim vrasje, një herë ju ka shkrep armja. Edhe për me majtë familjen, është dorë gjithmonë me gjithë rrugë alternative më shku në qytet me i bleja të gjonat elementare për familje. Baba i ti, Shaban Nezir Spahia, për i varfnis, e ka shqit këtë hëmarë. Edhe kër është ardhë, aj që e ka bleje, me marë, bashortja ti hyra, ka thonë, për zhallë temë nuk del për jo borit kjo hëmarë, po e i ku marë parë, s'po kemë bukë më hongër, s'po kemë o shku të dvetë, të vlazni të vetë, i ka mledhë parët edhe ja ka këthy. Në këtë luftë funit, e kanë dhe zjemin mes ti, dikun një 1 m² është djegë, edhe i kanë bijetu, sot për shifni është shumë i vjetër. Pas shumë ankesave, Aliut i shqiptohet nga dënimi me vdekin e burgim të përjetëshëm, ku nga burgu i Pejes e transferojnë e burgu në famë kesh të Nishit, ku aty takon edhe disa shqiptarët e tjerë që po vuanin dënimet në bujgjet Jugoslave. Ali Spahin
e kujtoj, e me konë në burg, në strem s'ka me të rrisë, një 40 shqiptar, për të kishë dënum, për ka pasë aty, edhe dënum për Shqipnije, një 38-39, e të në danë neve sa ta uqëshin, mes me pas lidhje me ta, edhe nish në punë, aty e një oftalis pahin, që besa burë sjellshëm, në ka edukua, jeni tri, qërë që ka po foli, mes foli me gjithë konë, e këtu njëzit, për interes vetin, që ka s'pojë njëzit, në ka afruë, burë mirë, o sjellë mirë, edhe veç fjallë mira për ta dhije, burë gjeronë nishkë, sre me konë burë majë mirë, që aty e më njoftë me njëzë, aja aty e kom gjithë Adem Demashin, e kom gjithë grupin e ti, Kadri Halimin, me Tush Krasniqin, me Ramadan Shalën, me Selahudin Dasin, me Sylk Shalën, që aty në burgë, aty kom nëjtë valar me Alin, mire kom qurë me thonë. E me konë të shtypën, koha konë atërë, fronti o konë, a patën prej ashtu shpinë tanë, pej fronti, nuk kem pas drejt, as mullim me mluë, në shqitojës në leshin, ata shqicat me blje, veç në premjet do, koj shive. Bacedat, atë kujtohet, Alia për çka u akuzajke anë atë kujtë? Alia akuzajke për, në kujtohet e ka pasi, kunaj shteti, kuna e shteti konë, Alia konë, kuna e shteti, ma gatë, nuk në shumë veç mirë konë, bërri mirë Alia. Edhe Almërzit ka thekë në isanë? Pa në vallaj, në këshilojke, akonë, në këshilojke në e trive. Almërzit kësi ishte dënumë asë shumë me borë? Pa në vallaj, po qyshja, akonë, dënumë, me prangë anë komë. Gjithë mori ka përë? E bëllëm thekë, kom nëjtë me miqë tonën në në burgë vjetës, jo konë të parkë ishë aty, i ka pasë edhe mija prangat në komë, dy vjetë, edhe Alia prangat në komë, mirë të kemi shuë. Jemi konë dënumë, të pritë më nga përshkatu, tha. Kemë pasë një kolegë, një majonin pej dëshanit, e thirën të përshkatu, e në la do sene, shajë, dikujt paqet cigare, dikujt një shami, dikujt diqka, dikujt përqim me na përshkatur. U du t'i rua të mbëllafaqohet me vrasës dhe natërrisht vendosi që të mës ualej falas. Burgu i ti, krimi i ti, ishte marrë, ishte konsideru si politik. Dhe vetëm pasi fiton besimin, kështu, një herë është pastaj edhe hapet e fletë. Kështu që ne kemi pas biseda jo të pakta me Mehmetin, ishte djali vetëm, kishte edhe tri motra. Edhe pikë nga kjo miqësi që kishim, përveç që kolegë mësos në shkollën e Sizajmit në Vrell, ai neftoi në darkën që organizuan, kur Ali Shaban Spahia erdi për pushime. Ishte dënuar fillimisht me pushkatim, pastaj burgim të përjetëshëm, pastaj maksimumin e pasbrit e Jugoslavia në 20 vjetë burg. E kjo ka pas 20 vjetë kështujtur për të randë atërë, pas i ka qenë përzirë elementi politikë, se rastesën aja kozohej për tri vrasje, në fakt, kjo i ka pranu dy vrasje, i ka pranu, pa të retin, qësë më unë ka thonë, ma kanë veshë se nuk kom pasë ndorë. Unë kom pasë ndorë vetë me këta, që ishin zullum qarë, këshin vrasët të tjerët, po njerëzit në papë mundësi për të vakë marë, hajt i vrau, për shtetje kushës, unë tha e Pikasa mirë që këta janë vrasje, se të u betova për hakë marje, po kjo rrasti kryesor u vesh në rrova ushtrake në shtërim, humbi për disa vjetë,
Po kisha thot sami që dësha mirë për rreth ku banonin vitimërica ndej edhe me informuan se karne për shemë shtu. Edhe thot unë i vrava, është munduar që të më dërdohet, bili ka jetu me një familje këtu në Llogat e Istogut, kanë pas miqësi, edhe ka qenë dimri 56-tës me sa në kujtohet, edhe bore madhe, kur është dejur pak që mund të dotohet, ka udhëtuar për gjatë natës e si për në familjen, dubo, me i papës, asaj shputje. Mirë po, hafijet gjithë herë kanë përgjuar, kanë diktuar dhe e shpionu dhe është të zanë. Pas i kishtë mbaruar pjesën më të madhe të dënimit, kishtë, nuk kishtë edhe shumë për të mbajtur, pa të nëzirë pas plenumit të brioneve, me 1966, në ligjin që ata që e afrojnë dënimi dhe kanë pasjellje korrekte në bursë, nga qenë Rrobaçeps, ka qenë, edhe të lijohet atërë kur edhe po iku së prish punë, që ka majtë pjesën më të madhe, po që ishin siguruar që nuk largohen e kthehen sërish me nevojtjet e dënimit, ka ardhur vetëm për një javë, për shemb. Kanë ardhur me familjen, ishte i matur në biseda. Ishin tash njerëzit kurështarë, si e vrave, që është e vrave, e kështu, këj te i kalën të ato, e shkur, ashtu, e ka kalua jo këpon, ashtu, dhe mëndoj t'i shmange i kësaj. Kur e kanë arrestu babën, unë jëmë konë 1 vjet e gjysë në ashtatë që atë diqka. Edhe nuk e moj men. Së nuk më kujtojtë, e vogël shumë jëmë konë. Po më kujtojtë, kur jëmë shku, ka mosha 5 vjeqare, më kanë morë nona edhe agja jënë shku me pa babën e më kanë morë edhe mu. Jëmë shku. Kur ka shku atë kujtojtë? Nishë jemi shku, në burgë të Nishit jemi shku. Jemi shku me tren, jëmë konë e më cinume që pëdu me pa babën mas pari. Edhe jemi shku aty. Kër jemi shku, o konë një vi këtu, dy via, kështu si kur këto vite asfaltit. Një në nënë jënë konë vizitorët, nënë në këndërt jënë konë Burgosin. Kër jemi afru, kër jemi paralel jemi konë me babën, nëna më ka thonë qaj është baba jëtë. Edhe unë e këmë nisë, këmë vrapu, më shku me për qafë, më ka qitë polici stopin së më kalon me pa. Ja kom njësën e më kajtë, kanë kajtë krejtë vizitorët, kanë kajtë krejtë burgost. Edhe më acanej mos në ka si jemi shku. Ishte hera parë që e po e po? Hera parë, më dokë diqka e pareqme, diqka që e kësha andru tënë jetën, si jemi rritë si fmi, veç të e andru, se sahar delshin fmi të e këqyra aeroplonin të thonë, ti bojnë të falja babit, si fmi. Ma ndaj shkryshim letra, e gjushim dri, që të kemë drinin. Dhe që nashta e shkojt babës letrat. Qështu? Atë kujtojt ajo femëria jo të soka që në e vështirë më morrit pa babë? Shumë e vështirë. Shumë kemi hekë morrit. Agja, fmine vetë, na, gjasht, skomje, mirim, e pa përshkryshme. Pas vështirë, veç nga ka një murë. Njerëzit nga kanë imu, e nonat nga kanë rritë, kanë punu pundore, gjithë qka kanë punu vek nga krejtë, nga kanë rritë, nga kanë shkullu tonëve. Po 63-ën, u drenova 3 vjetë, me 3 mujtë prapë. Ali së pahejnë e gjithë një dhomë, numër 3 ishim. Ali së pahejnë ka zhenë edukatorë për tritë, se politikisht ka ishin ishin tri. Grupi Beshi, Gjakusi, Gjidoni, dy, Pristin, që ka mos. Ishin tri. Alis Maria ka qenë si bab i të gjithve. Të i këshilu. Të i mërë më të mirë, të i visedu me ta. Në 1975, pas 19 vite burgim, shteti atëhershëm Jugoslav vendos në një amandament ligjor që të shpall amnesti për të burgosurit që vuanin dënimet në burgjet e atëheshme Jugoslave. Dhe në mesin e tyre, në këtë amnesti falje nga dënimi me burg të përjetëshëm, Alis Pahiu lirohet nga burgu dhe rikthehet në vetlindje, ku pa dyshim ishte dita më e lumtur për te dhe familjen e madhe Spahijaj. Momenti kur ardhë për i burgu të jëmë konë shkollë, një herë ardhë një pushim, mas 12 vjetëve një jave kanë shu. Edhe për herë të parë jëmë konë bojnë shkollë
më ka të regu vlau, tha, u ardhë baba, atëherë edhe kër pej boje jë marrë trup, se dija kom flëtrua që shë jë marrë për gëzimit që jemi ardhë, që aty, bat. E kër ardhë për i burgët krejt, jë më konë Mitrovic në shkollë, vitin e tretë të kryu shkollën e mesmit mjekësis, jë më konë, e po atër s'ka pas telefona, fështirë dhe më ka shkru vëllov, dhe e ku morë letrën, i jo marë dhe gëzim i pa përshkrushëm që jemi i bo me babë. Me... A këni pas informacion që po lirot apo jo? Jo, jo, kërkur se ka di që po lirot. Sa i konë 20 vjetë, po ja kanë falë të një. Pas rikëthimit, Ali u krynë të punë në bujësi, ku sot e adit përmendit si një punëtor i madhe i vyër. Por edhe pavarësisht punës, se pa lodhur ko pas kohë, lexon të romane dhe libra të ndryshëm, ashtu si s'kishtë lexuar edhe në burgun e Nishit. Kur o shliru mas burgut, tregon të zakonisht për peripetit, për vujtet, për masakrat, në format ndryshme, në format ndryshme që jënë bon, është morë me veprimtari të fshatit bujqësis, e ka pas bon një kal që përmenej këtu në fshatin e Dubovës, kërën ato veglat e punës, punën të një punë me përkushtim të madhë, deri në vdekje 1997. Me 1997, gjatë pjesëmarrjes në një varrim në fshatin e tij në Dobove Vogël, Ali Spahiaj vdes papritur në moshën 73 vjeçare. Ali Spahiu kishte tri vajza, Eminën, Nushën dhe Shkurten, si dhe djalin e vetë Mehmetin, që i shkolloj dhe i edukoj të gjithë, sepse dëshira ti ishte që të përhapet sa ma shumë gjuhë e bukur Shqipe. Ndërsa djali i ti Mehmeti ishte profesor dhe në vitin 1990, atëherë edhe kur u mbyllën shkollat Shqipe, dhe me ketë a emigron në shtetin e Zvicrës, ku punoj dhe jetoj, deri në vitin 1997, ku edhe vdes pa pritmas. Mehmet Ali Spahiaj, pas vetës kalan 5 fëmijë, 2 vajza, Arjetën dhe Adrianën, të cilat jetojnë dhe punojnë me familjet e tyre në Zvicër, si dhe 3 djemë, Arjanitin, që jetojnë në Kosovë, Ylberin, biznesmen në Zvicër, si dhe Egzonin, i punësuar në master në biznes dhe administratë, po ashtu në Zvicër.